Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shtuar presionin për miratimin brenda fatit të përcaktuar të reformës në drejtësi. Ndihmë sekretarja e shtetit për çështjet europiane dhe Euroazin Victoria Nuland ka zhvilluar një bisedë telefonike me kreun e PD-s Lurzim Basha, të cilin e kanë nxitur të miratoj reformën. Sipas një njoftimi të publikuar nga ambasada e SBA-s në Tiranë, Nuland ka theksuar se Lurzim Basha dhe Edi Rama ta përdorin takimin e 6 qershorit për të rënë dakord për miratimin e shpejtë një pakete reforme kuptimplote dhe të rësore në drejtësi. Nuland theksoi se kjo reformë gëzon mbështetjen të mirë mes popullit shqiptar dhe mbetet një prioritet i lartë në marrëdhëniet SBA-Shqipëri dhe për përparimin e Shqipërisë drejt BE-s. Por në një deklaratë më vonshme, kreu i opozitës Lurzim Basha ka akuzuar Edi Ramës se ka hedhur në sulm kundër opozitës dhe kundër Partisë Demokratike. Dy prej banditëve të tij, Elvis Roshin dhe Arben Dokën, të dy të dënuar në Itali, njëri për përdunim dhe tjetri për trafik prostitucioni. Sigurisht shkruan Basha, këta janë zëri Edi Ramës, janë grahmat e tij të fundit, klitmat e një pushteti që po jep shpirt, sepse krimi dhe Shqipëria nuk do të rrinë më bashkë. Basha e akuzon Ramës se do të pengojë dekriminalizimin, se do të prek votën duke zgjidhur nga zinxhiri këta banditë race. Ai ka mbetur vetëm fillikat, rrethohet vetëm nga këta trafikantë, tutorë vrasës, ka gjithë popullin përballë, përfundon kreu i opozitës.